ca aici patru ture, patru ture, patru. Vatra kërësua e zjarë dikje në salon. Pa roshti një mund. Këni arritur të pishoni zina dhe vatrat, nuk kam arritur të zikë shumë. Po, saloni po të vaj se ishe i gjithë në plak, një arritur në që ta izolojmë në zjarën vetëm në salon. Nuk pati asin dëmtim në dhonë atjerë, përveç se temperaturës lartë dhe tymit që bëjë të mundur edhe dëmtimin e ambjent dhe tjerë për sa hyrje. Sa zjarë fiksë morë pjesë në operacion? Ne kemi marë pjesë 10 zjarë fiksë me 2 atomjete. Ja që mjaftoshim për shuarën e kryozjarët në këtë lartësi të palateve. Pak në momentet që jemi duke folur, brënda tymi e paracetë rezikë për orët e palatit? Për momentin tymi nuk paracetë asin rëzikë, rëziku ishte e fillimisht për zjarëfisit për në tërbyrë në shuarën e këture zjarëve. Këshu ne kemi aparatet e primarë që futemi në këto ambjente dhe jemi dëtuar të futemi sepse pavarësi se këtu kishte rëzikë nga temperatura lartë, nga tymi dhe nga tensioni. Por ne u futëm bënd të mundur izolimin e zjarët dhe fike plotësisht të ti për mos të përhapur asë në katet lartë dhe poshtë dhe asë në hyllet në vazhdim. Po thëmë se zjarë u izolua vetëm në salon e kësa hyrje.